Jeni qënur të parët më mëgjesi këtu, si ka ndodhë në gjarja? Unë po të dalë poshtë të gjamë me bletë e buko dhe ka vërë rrugë se një i këtë shpërthim. Hojtë kura, tuar kur shëtimin. Kur vi këtu i zjajnë se në të kam mikë, lavi gruës. Kur vi i zjajnë të në pishinë. Ta shbillem të regoj gruës i pasa kalëzua gruëja, quen në atës i përdit. Marë me pjek i kafen, bëmë gazit vogël. Bombla gazit, sa ka nesë bombla gazit, ka shpërthet duke të bombla dhe vogle, mas kanë pas në rrili dhe gazit e ka bombë këtë punë. Si e zhënda e këtë mbërë? Shumë e nënë, ta shtot sa e nisën me helikopter për dhe ka ndjek e komplet. Këta, thomë shumë ka bombë i fi hajrë, thomë i ujtë, po dikur shtot edhe su ka bombë hajrë, se i ka hi këllkurin. Po. Ata ujtë bële i shala i ka një moj fi ujtë. Vetëm kanë qenë, vetëm këto 4 persona kanë qenë vetëm? Vetëm, po. Mëram më sa kanë arë, mëram, se burin e kanë italikja. Nuk se e miku të... Kanë nërë nga Italia? Jo, këta kanë nëllë në Shqipëni, për ka thonë shkoni pastorni, hajtë bele shala, po fillojnë me punu në izen. Me fillu sezonin? Se këtu është lërë, hajtë fillojnë një fjevë unë. Sa kanë arë, kanë pastru mëram, kanë rë, kanë fitë, në atë e kujen qotë, të po i kafe kanë nëllë ke punë. Falem nëse dhe jush.